Një djalë i ri po vraponte me shpejtësi ndjekur nga policia. U fut në shtëpinë e tij friksuar dhe pa frym. Vllai i madh e pa, duart dhe bluzat e vllait ishin mbuluara me gjak. Mbeti i shtangur. Vllai i vogël po dridhej dhe nuk mund të fliste nga frika. Pastaj u dëgjuan sirenat nga jashtë. Policia ishte gjithandej. Një zë bërtiti, ke 5 minuta dalesh dhe dorëzohesh. Vllai i madh ju kthyet vogël dhe i tha: "Ma jep bluzën, do ta pastroj gjakun." Disa minuta më vonë, dera e pasme u përplas. Vllai i vogël pa nga dritarja dhe shef vllain e madh duke ecur drejt policisë me bluzën e përgjakur dhe duart e ngritur e lart. Duke qarë bërtiti: "Jo, çfarë po bën? Mos shko." Por ishte tepër vonë. Policia arrestoi vllain e madh. Kaluan ditë, filloi gjyqi. Vllai i vogël qëndronte në gjykatë duke qarë, ndërsa vllai i madh u dënua me burgim përjetshëm për një krim që nuk e kishte kryer. I pamundur qëndronte i heshtur, vllai i vogël ngrihet dhe vrapon drejt gjykatësit duke bërtitur: Isha unë, ju lutem, mos ndëshkoni, ai është i pafajshëm." Në atë moment policia hyn në sallë. Ato kishin gjetur pamjet nga kamerat e sigurisë që tregonin qartë fajtorin e vërtetë. Vllai i madh u shpall përfundimisht i pafajshëm. Më vonë, vllai i vogël e pyeti me lot në sy: "Pse e bëre këtë për mua?" Vllai i madh buzëqeshi dhe tha: "Sepse jam vllai yt. Do jepja jetën për ty." Kjo histori më kujton atë që Jezusi bëri. Ai u bë vllai ynë i madh për ne. Ishte i pa faj, por mori mi vete fajin ton. U gjykua në vendin ton. S'na akuzoi, por na deshi dhe tha: "Unë do ta mbaj." Kjo është dashuria e vërtetë. A ka një dashuri më të madhe se sa kur dikush merr fajin tënd? Më shkruaj më poshtë dhe subscribe për histori të ngjashme. Zotit bekoft.